E falenderojmë një herë Bujar Çamilin për atmosferën e këndshme. Suksese. Faleminderit. Në këtë pikë të nxehtë të spektaklit është momenti. Faleminderit Bujar. Të përshëndesim një herë sponsorët tan. Alp Telekom, sponsor general, Villa Goldi, Zotin Azir Gashi, firma Gindash, Taverna Olalba, grimi është realizuar nga Bukuria Shqiptare Beli dhe Agjencinë e Spektakleve Buna 1. Një përshëndetje speciale për ju publike mrekullueshëm që keni mbajtur deri tani gjallë spektaklin e natës së sotme. Do të vijojmë sërish me yjet e humorit Shkodran. Ato janë Besnik Qinari, Zyliha Miloti, Edmond Halili dhe Dran Dexhaj. Alo, a reparti rregullimit lavatriçeve? Gimi ndeshta të lutem. Gimi ti, a? Pash sytë e bodhit kur po vjen me na rregullu lavatriçen. Hajde mërë burë se bëllë në kërnajt, mjo në thyth tonë thëjt të ilo me dorë. Kur? Son të nërën nëmë? Alo, o gimi, son të nërën nëmë, unë nuk jam shpi, se kam taki ma qifin. Eh? Pës prish punë se ke mamin. E jam më shejtani, jas ashtë dhe babi. Djali që... Hajde, kirutesh. Mas të u shpërndojnë në nimat e për hajde. Jo, jo, po. Thash po blej pak djo se s'kina dronë se në shpi. Qarë djathit, bëj? Djo dhijet po thojnë ka kajmi në Tiron. Mas të mërë djath dhijet se ka mish dhijet në anë. Hajde, ma, pa qëfar. Hajde, bëj, bërnesh. Se kina morë tantë mirët. Pa kanë thonë gjithë mund. I mirë i mish si s'hanë purni. Pa përra. Që a këna hek një vizit me rëndësi e kam pasë në majet kres. A dhe se edhe me kasa vetë një saj vojzë, se kjena vojzën vetëm shmi. Mos të anë një në mërkosh. Vojza me shkute burë e ti me hala me kasa vetë vojzë. Pa i tash me du të me pasë kasa vetën, se 37-8 vjeqe rëshqet femna. Mos... Pa vojza i kam me në kry më reselim. Pa me se ata si... I kanë bo morrine, i kanë bo smenta për gjepa. Varzat e sodit, ta napin vën pa të kuqë ndorë. Pa kja e jona, pa na fut zjon dhe. Sma din mi dhon kuj, as të bardhin, as të kusin. E ku pa adin të shte? He? Adin se vajza e ka gjithë shokën e vetë jetë. E ka gjithë? Mas pa qa ty pa? Qa kja bemër, zë të shpes vjetë, të shpes vjetë dhe të mas pa qa ty. Kësi me pas kam? Ja, marë. Prej që du fërt me reselim për hajde... E ka zhjetë vetë? Prit e kur t'na bin shpi! Uuu, e pas ka zhjetë vetë mërë... Zunga... Zunga pops! E të falë, oj, këtë... Pe përmaj! He zemë? Pe përmaj, qa përkja? Gjithë një këshpejt! Qa është mërë? Ma s'kanë orë dritët, bëj, letra dritët e ndurë. Qa? Keshe? He, keshe? A jo mërë një minutë mërë? Djalin që vjen, ashtë një miku im. Miku jetë? Po ti vojza më rëshkruun. Prite një mirë, Beatricia. Atë thash? Atë thash ti... Shpine kena në regull. E? Shpine kena në regull. A po gjeta po rritë është? Se palo mjën? A kena kafe? A, e kam rrujta pas ta fat? Nest kafe? Qa? Nest kafe? A kena turke, mej? Po qa duhet turke, Selim? Po, a kam emni Selimun. Mas të nëjnë, ku shetë fjallë? Raki kena? Grapa. Grapa, Jugoslave, e mërkullushme. E kam rrujta pas të fat. Shumë mirë. Jo, të të pajloj. Erdhë në duke. Erdhë në? Erdhë në duke. A i në regull më shpi, ka da ka dojnë? Një të farë dhe sy palen veshe. Hajtë nese. Mirë se erdhë. Mama! Mama! Nasa ka të.
Si u dosh ka dreqit i lek. Hajde se buguri se mish vet kaka, mish vet buguri. Hajde. Mama. Mirë mama. Unë jam ai. E di. E dina. Ju tha zana, a? Po. Zana. Ju në zonë skinën ke të shpi? Ja, zonë, jena. E spalloti, e stonë lojtë, e s'ko zonë të. S'ko zonë të? Ja. Ja, ja. Një minut, që unë kam dokumentat. Unë kam dokumentat. Zë, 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 zë. Nuk ka, s'ka problem, së më shë kam nga tërëmi familje tjetë, së më një dalë në për familje, nuk ka problem fare. Me një fjallë ju tha. Pa, na tha. Bile kësoj, ja thët me gojë se në unë më dhe. Nënë. Mu më lënë me shkrim se bokë. Babe, babe, babe. Zëtë në jute, dhe një atje. Orda. Shumia me dhe kësoj. Jese i koroleshi kësoj. Orda. Po që pa që i koroleshi? Pa, 48 martesë, se mos me roleshi me burë. Orda. O, mirë, hajde. Orda. Orda, zëtë në jute. Shpi, pas keni bolë shpi? Po, shpi kemi bolë. Pa na një djallë kena. Nuk dhja njif një djallin tonë. Ja, nuk e njëf djallin. Ja, ta man s'kefaj se ju bonë bësa një 7-8 mui që ka shku në Romë. Ko? Në Romë. Rom. Ah, pas ka shku me studime? Ja, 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 ja. Në zanot vetë. Eksodist. Kakarahat. Paparahat, kakarahat, mirë për. Me të thonë drejtën nuk e njëf djallin. Djallin, e? Por vajzen. Oh. Bile, bile, luma ideal që ka për ta marrë. Falem neri. Pipe, luma ideal, thët që të... Falem neri, unë i gujen të mi. Ashtë marrë se nuk lafdruhet u lodi. Fa. Pa vojë si ka mund. Fa. Në tonë shkodrën. Në hymje tunë.